Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Ne kem ditën e pranë të 30 prill 2021 dhe jem të variacionet pa përsëritje. Apo është në përshkrimin e videot, apo në informatat shtes e gjeni tekstin i cilë nuk është në gjuhën Shqipe, por a që janë mirë për këthyat në gjuhën Shqipe. Sepse përbon të thot informatat e rëndësishme në lidhe me variacionet pa dhe me përsëritje. E kem këtu, të thot n barazin nën elemente. Nën elemente unike dhe e kem kësa rrëve 3 pozita, 1, 2 dhe 3. Në pozitën e parë vendosim një nga këto nën elemente. Ja, nëse fillojmë me C, kemë vetëm edhe 8 elemente në dispozicion, në rotet dhe në fund 7. Ja, dhe thëtë, ne kemë 9 herë 8 herë 7 konstelacione. Ja, 9 herë 8 është 72, multiplikuar me 7 është janë 504 konstelacione, unike. Nëse shkojmë përmes nëse shkojmë përmes formulës për variacione pa përsëritje, formula është kjo, n fakultet pjestuar për n minus k fakultet. Dhe kjo është 9 herë, dhe 9 fakultet pjestuar për 9 minus, kemë 3 pozita, 3 fakultet. A logika këtu është se, kjo 6, këtu 6 fakultet, po i largon ato 6 pozita non existus në këtë rast, na? 4, 5, 6. Një e shumë tani. Na, e kemë këto. 9 herë 8 herë 7 herë 6. Pjestu për 6, 5, 4, 3, 2, 1. Në, dhe të tëtë, këto fshien. Dhe kjo rezultën në 9 herë 8 herë 7. Konstelacione unike. E pra, nën elemente unike dhe 3 pozita në mundësojnë 504 konstelacione.